Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore Historike me qendër në Shkodër, nisur edhe nga risku që paraqesin disa objekte me status monument kulture, ka programuar për të filluar ndërhyrjet që këtë vit. Kjo konfirmohet nga drejtori i kësaj drejtorie, Ridon Sokoli. Drejtori i Shkodër si çdo vit bën një plan pune, duke përcaktuar edhe në bazë të listës së riskut objektet në të cilat është shumë e nevojshme ndërhyrja, mirëmbajtjes, konservimit, restaurimit të tyre. Ne edhe për 2026 kemi bërë një listë objektesh për cilat ne do ndërhyjmë, si me fondin që ne kemi të përcaktuar nga Ministria e Turizmit, Kulturës dhe Sportit për 2026, por duke kërkuar edhe ndihmë financiare Ministrisë nëpërmjet investimit për objektet të cilat për vetë tipologjinë e ndërhyrjes dhe preventivin e lartë që kanë si shumë, duhet ndërhyrja e Ministrisë në kuadrin e të investimit. Duke kaluar në planin konkret, Sokoli veçon 4 objekte të specifikuara që do t'i nënshtrohen ndërhyrjeve. Ne kemi bërë një listë, kryesisht janë banesa Jubani, banesa Hodo Sokolit, banesa Filip Çekës, të cilat kanë nevojë, banesa Pashkovaza, të cilat kanë nevojë për restaurim, konservim, mirëmbajtje. Gjatë këtij viti ne do praktikojmë procedurat tona për mirëmbajtjen e tyre. Nëse do shihet nevojshme ndërhyrje më thellë me një preventiv shumë më të lartë, do kërkohet ndihma e Ministrisë. Një tjetër drejtim i Drejtorisë Rajonale të Trashëgimisë Kulturore Historike në Shkodër është edhe administrimi i objekteve me rëndësi në këtë fushë për turizmin. Këtu veçohet si më rëndësishmja Kalaja Rozafa, e cila vitin e kaluar u vizitua nga 178.492 vizitor, shifra më e lartë e arritur deri më sot. Kjo drejtori me qendër në Shkodër mbulon gjithë veriun e vendit për sa i përket objekteve të trashëgimisë kulturore dhe historike.